Ambientimi i këtyre lojtarëve, pranë yjeve, siç është Vedat Muriqi, Rrahmani e bashkëlojtarë tjerë tyre me përvojë, dhe do të jenë, domethënë, afër tyre, do ta shohin atmosferën, do ta shohin si punon Foda, siç është atmosfera, domethënë, në kombëtaren e Kosovës, në grumbullimin e saj, dhe po besoj është një ngritje Është ajo çfarë kishim kërkuar gjithë. E ajo edhe është me fat ky djali, nuk e ka çdo kush fatin e Lirionit, është e vërtetë. Po Foda e ka zgjedh. Ne duhet ta dimë një gjë. Fodës ja kanë çu te menaxher se s'ja kish ditë emnin. Nëse Fodës, nëse Foda ish ndiku prej opinionit publik, e din ti shumë mirë që menaxherët ja kanë çu për shkak, për shkak pazareve tyre për se qysh shkesh ai trajneri, e din këtë punë. Foda, Foda është trajner, Foda është trajner që au e, Ramiz, Ramiz, sebe, Ramiz, pse ndërprej? Pse ndërprej? Jo, s'po ndërprej. Jo me, jo s'po jo me na ka. Po si ai ti mua që ndërprejn, Bujari po ndërprejn. Po Bujari ndërprejn, jo ti. Po si ai ti, si ai ti që më kallzon, Bujari na kallzon. Bujari më fjalën ti po banon fjalën. Alban, kontakto me mu të lutem. Respekt Bujar. Edhe për ata po mendoj. Po ta lindjet po thet me Rames, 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 nuk ta ta nali mikrofonin. Nuk jo, s'po ma nal më për Liana. Nuk ta lejoj që të mënyrë kur t'i jepet fjala dikujt. Mos e tepro tash. Po ju mos jam të tepru. Alban, lutem, apo flet për apo flet për Liana Abdullahin. Nalja mikrofonin, regji. Bujar, e thash që është mirë, domethënë për këta lojtarë mua mu u ambientu. Sigurisht se Foda është njëri ndër selektorët që ka garu në një kompeticion të madh me Austrinë në atë rast kur e kishte kalu edhe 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 grupi kishte me Italinë, ka mbet pa punë se njerëz po, po është e vërtetë edhe Capello ka nejt pa punë, u kthy, Ancelotti ka nejt pa punë, u kthy, ka fitu Champions League-n, këto janë shumë normale, Tahiri për momentin o pa punë, kudo që shkon, besoj që ka me pas sukses, po ashtu edhe trajner tjerë që mbesin kohë pas kohe pa punë, kështu që Pse e kanë thirrë Gallapeni? Nuk e, po që s'du me kallzu, kallzu e ti. Për Gallapeni. Grumbullë më ro thirrë. Po jo, more zotni, e tregova. E ta lëshova Jo, jo, po, jo, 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 veç pak. E, ani mirë që e përgjigje. A, a u dëgjua, dul, ndalje? Po, u dëgjua, dëgjua, është. Ramiz. Është problem e nalë, veç nëse qesim studio tjetër. Ramizi dëgjohet edhe Jo, jam ka du, e, i kemi, e, i kemi edhe, Ramiz nuk e shfrytëzoi, Alban. Pse o Gallan, po, Gallapeni këtu? Po, Gallapeni, Gallapeni edhe Bruti. Jo, Gallapeni, Gallapeni. O e di unë që i tham. Gallapeni edhe Gallapeni më reko që. Ani hajde të marrë mendimin shpejt. Okej, okej, që Gallapeni qysh po thu beti. Okej, jo. Gallapeni dhe Bruti. Po dhe. Kanë qenë planet e Fodës, sipas informacioneve të mia të cilat i kam edhe një javë më herët Bujar, dhe po dalin pa kontestueshme. Bruti e ka zgjedh kombëtaren shqiptare. Gallapeni e ka zgjedh kombëtaren e Kosovës, edhe është shumë mirë. Ramiz, nuk e be, ti e ki ridikull, se devijo emisionin, Ramiz, mos e devijo debatin, të lutem. Gallapeni e Respektoj emisionin, respektoj operatorin. Po të gabim. Gallapeni. Respektoj të lutem, mos e bëj që të vrejtë. Qysh po shkruan, ja, qysh po shkruan.